Do t'i rikthehemi zhvillimeve të aktualitetit politik që kanë në vëmendje atë se çfarë po ndodh aktualisht në Partinë Demokratike me përjashtimin nga grupi parlamentar të atij që e krijoi dhe udhëhoqi prej vitesh këtë forcë politike, pikërisht nga zoti Basha një ditë më parë. Lidhemi drejt për drejt me Skype me gazetarin kolegun Blendian Koka. Blendian, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë pyes se si ishte ky vendim është vonë, por megjithatë sa të agravuar e shikon situatën brenda Partisë Demokratike, po të kemi parasysh dhe deklaratat e përsëritura sot nga ana e Sali Berishës për një përballje të fortë, e cila duhet ishte në fakt në artikulimin e opozitës me kryeministrin Rama, por këtë herë do të jetë e përqendruar në misionin e vetë zotit Berisha dhe antarëve të tjerë të Partisë Demokratike, ndoshta ata që mbështesin për të kthyer në shinat e dura Partinë Demokratike, që sipas zotit Berisha nuk është që prej vendimit marrë dje nga zoti Basha. Zoti Berisha nuk më sa me vendim marrë dje të zotit Basha, nuk e ka, le të themi, nevojën ose artikulimin e nevojës për kundërshtim, themi pika që derdhi gotën e arsyes dhe mënyrës se si do të funksionojë një parti demokratike dhe një parti kryesore opozitës. Dhe zoti Berisha më shumë se sa le të themi ata që të interesojnë si një le të themi lindit emocional, zotë Berisha për shkarë u lindimin të marrë në atë rejtë të ti, zotë Berisha e ka adresuar dhe ka mëdhe që të mërëve së djeshme, e ka të luar qartë ose e ka komentuar qartë, që nevoja për reformimin e Partisë Demokratike nuk është le të themi rikthimi i Sali Berishës partike, por është rikthimi i Partisë Demokratike aty ku i takon, pra në apogjeun dhe në adresimin, drejtimin, udhëheqjen arsyes opozitare për cilën vendi ka nevojë përballë një qeverisje, qeverisje skandaloze, qeverisje e cila po e shkreton vendin, po e pakson vendin nga çdo ditë. Pra ne kemi njerëz tani një shoqë që ata largohen pikërisht për shkak të mungesës që më shumë se sa njerëzit ikin për shkak të këtij qeverisje. Shqipëria në mënyra të ndryshme kur nuk është qeverisur mirë, zakonisht njerëzit ikin kur nuk shohin alternativë ose nuk shohin mundësi, dhe mungesa alternativës ose alternativa vetvete nuk është qeveria, sigurisht do duhet ishte, por nuk është, por zakonisht është opozita. Dhe ne sot shohim domosdoshmërisht që këtu opozit nuk ka, këtu ka vetëm, le themi, përmbyllje, një pazari politik, për cilin gjithë flisnim në tavolinë, pas kush nuk e thosht dhe dhejmë fund, me shpresën që kjo nuk ishte e vërtet dhe nuk do t'ishte e vërtet, sepse sigurisht që në momentin që opozita dhe qeveria bëhen njësh, atëhere i bie që të gjithë ne të kthehemi dhe shëndrojmë në argat të këtyre dy njerëzve, të cilët politike nuk e shohin si mision për zhvillimin dhe për prosperitetin e vendit, por e shohin thjesht si një post për dyre dhe për mirën e njerëzve që i rrinë nga... Dhe në një pazar, zoti Koka, përfitojnë të gjitha palët. Majoranca ka pushtetin, po ndërko pjese e pazarit është edhe zoti Bashat, po thoni, pra ashtu si kundër tha dhe zoti Berisha. Qëfar përfitimesh mund të ketë? Përfitimet financiare, bolë të shikoni se qëfar ka ndodhur me pasurinë e zotit Basha, e cila si asë një lideri tjetër të opozitës në gjithdo vënd, po të doni, nuk është zvogluar, për është rritur, është shumëfishuar me disa herë. Ne këtu kemi qenë dhe kemi thënë me një loj kritike ndaj zotit Basha, që nuk mundet një lideri opozite një vënd si Shqipëria që në 4 muaj ti siguroj vetes 4 vila, 2 në një zonë oligarkësh në Sauk dhe 2 tjere në një zonë tjetër oligarkësh në Hamale. Pra, mjafton kaq për të kuptuar që gjërat nuk janë në vendin e duhur, që zoti Basha nuk është aty për interesin as të demokratëve, as të Partisë Demokratike dhe as më pak shqiptarëve. Po, ju e besoni që pjesë e këtij pazari mund të ishte edhe koka e ish-Kryeministrit Berisha, aq sa mund të quhet, pra me përjashtimin e tij nga grupi parlamentar mes Ramës dhe Bashës, apo ndoshta është një pjesë kjo dhe pjesa më e madhe presioni disa mujori i Shtetit të Bashkuara. Unë mendoj që në momentin që një politikan është një qenie e korruptuar, atëherë ai është lehtësisht i shantazhueshëm. Dhe pastaj mekanizmat për ta çuar shantazhin dhe për ta bërë shantazhin në varësi të interesave të atij që e bën shantazhin, që në këtë rast është zoti Rama, është krejtësisht e lehtë. Pra në kurs do të ti kurs mund ta mendosh që Edi Rama mund të shantazhojë Sali Berishën dhe kjo s'ka ndodhur kur. Ti kurs mund ta imagjinosh po duash që Edi Rama të shantazhojë as Silir Metën, këtë gjënë, as shpëtimi Drizin, as Pangjel Dullin, as Dashamir Shehin. Pra, këta, në kjo është modeli i politikanit, që gjithë kush me peshën të specifike, ka një gjë që nuk e ka zoti Basha, që është qështja e integritetit personal.
dhe integriteti personal është, le themi, i padrejtueshëm. Zoti Berisha, të gjithë kujtojmë, iku si iku në 97. Dhe kushdo do të vinte, nuk askush ose si më thonë edhe i thari më madh nuk do të vinte dot bashkë mbas 8 vitesh, Zoti Berisha do të rikthehej në pushtet siç ndodhi në vitin 2005. Dhe unë mbaj si se kam qenë i ri atë në Austri, apo ka po kështu kam qenë student, kishte një gjë të pakë ku i bë, atë edhe një fundështar edhe që thuaj në raport me Zotin Berisha. Pra Zotin Berisha mund ta akuzojë për çfarë të lëgjyrë, për autoritarizëm, për mungesë demokracie, e për gjithë të tjerë, por nuk e akuzon dot për një gjë. Nuk e akuzon dot për integritetin e tij moral. Çdo thotë integritet moral. Pra të gjithë thonë që Berisha është njëri i ndershëm, është njëri i pakorruptuar dhe në një vend si Shqipëria, integriteti, sado që duket në old fashion, është sërish i rëndësishëm. Dhe jo vetëm në Shqipëri, por edhe në politikë, integriteti do të jetë i paekuivoq, aq më tepër një politikane që udhëheq opozitën. Prandaj zoti Basha sot nuk ka më integritet moral, ai nuk e ka patur, por sot e ka konfirmuar përfundimisht duke derdhur gotën e besimit të madh që është dhënë, që është dhënë në 2025, sepse ai si edhe prapë në fundore, që këshinë të rjetë, 730 mi njërës, duke lëritur dhe 110 mi votë e lëvitë sëriste për integrim që për oposite në shmonë, për parë pra për një vizion opositar shmonë, kjo është një besim i shpërdoruar i cili morë, pa u paketua mështë dhe ju vu në dispozicion e dramës. Kjo mendoj që nga sot, nuk mund duhet jetë shu, sepse tu realisht, tani nuk po flasim vetëm për fatin e Zotit Basha, për fatin e Zotit Berisha, por realisht po flasim për fatin e gjithë secilit prej nesh që beson dhe kërkon se vendi do të ketë edhe qeveri korruptuar po doni, por do të ketë opozitë pa kujt. Dhe sot vendi nuk ka opozitë. Pse duhet priste sipas jush zoti Koka Berisha pikërisht këtë moment, mjaft të rëndësishëm dhe historik le të themi brenda Partisë Demokratike për të kujtuar Bashës Pazare me Edi Ramën? Mund ta kishte bërë më herët nëse kishte dyshime të kësaj natyre? E vërteta që gjithë është të pyetje, por unë kam bindjen dhe me njohur sa do pak zotin Berisha, një nga vlerat më të mëdha është një njeri institucional, një njeri i cili kur, le të themi, nuk do ta përdori mlefin apo le të themi, pa thënë informacionin e vet, informacionin që gjithë dimë, për të shkatruar një gjë në mënyrë që kjo të ngjajë në shërbim të interesit të tij personal. Sali Berisha nuk do të bëhet kryeminist apo nuk do të bëhet kryetar partie në kuptimin e asaj që do të donë të rikthehemi politik. Sali Berisha ka bërë politikën shumë herë më shumë sa gjithë partia demokratike, po doni edhe qeveria bashkë vetëm duke përdorur rrjetet sociale. Pra ne këtu kemi qenë dhe kemi parë se si Sali Berisha në denoncimet e tij dhe kërcimin e tij për ta bërë këtë por ama janë edhe promotorët e denoncimeve më skandalozë të akuzimit në pushtetin nga ana e majorancës aktuale. Bol të kujtojmë rastin e avionëve të drogës që zoti Berisha i denoncoi parë dhe majoranca së kohë thoshin që janë miza që janë avionë të mushkonjave. Derisa mbas një javë kujtë avioni ra në Divjak. Zoti Berisha ka qenë denoncuesi i skandalit, po ka doni mbajnë mend të skandalit të Gjisela Malokut, që askush nuk priste, kishte 3 muaj që vajza le të themi dhunohej nga njerëz të botës së krimit dhe nuk kishte njerin në shtetin ndërkohë e mbyllte krimin dhe ishte Sali Berisha që e denoncoi dhe që e bëri çështje derisa kjo çështje le të themi e mori një zgjidhje. Por mos më thonë se shumë denoncime të tjera isha ka shkëlqyer me zërin e tij dhe me rrezikun që mbarte kundërshtimi i projektit për ndajen e Kosovës, sepse për mua personalisht nuk ka gjë më të rëndësishme, nuk ka gjë më të lartë për një politikan se të qëndroj për çështjen e interesit kombëtar. Sigurisht që problematikat e brendshme janë problematika që duan adresuar, po të ngrihesh në këtë dhe të mbash qëndrim dhe po duash edhe ta çosh deri në fund dhe ta shmangësh rrezikun që i kanonse çështjes kombëtare, ajo me ndarjen në kufirin e Kosovës. Mendoj që askush nuk ka ekuivok që promotori nxitësi, mshilluesi i betejës dhe përfundimi i saj me sukses pra shmangja e projektit për ndarjen kryet Kosovës është e zotit Berisha. Dhe mendoj këtu ka qenë një në mënyrat ose një nga rrugët ku ata të zotit Berisha shumë gjasë edhe në bashkëpunim me Lulzim Bashën që kur nuk ka folur për këtë çështje, gjetën mundësi për të avancuar me projektin e shpallës spinograte që ishte edhe goditja edhe tentativa për ta larguar zotin Berisha nga politika, por jam i sigurt që kjo është llogaria më e gabuar që ka bërë si Edi Rama, ashtu në kërësim bashkë në qëse a i do vërtetohet se ka qenë pjesë e piskinari. Dhe shumë kam folur për qarje të opozitës, brënda vetë kampit saj në këto vite që
nuk është të pushtet, pra, dhe duke sigur është mishëruar më së shumti nga dje sot dhe në vazhdim kjo lloj përçarje. Kam mekanizma, mendon se mund të ketë mekanizma se si mund të dilet nga ky qerthull, le të themi, pasi opozita, kam përshtypjen dhe besoj që ndani dhe ju këtë mendim, nuk e ka luksin që të sprovohet në tre momente mjaft të vështira njëra pas tjetër. E para mënyra se si u zgjodh kryetari i ri, e dyta mënyra e riorganizimit të gjitha strukturave të Partisë Demokratike dhe kjo tani më që ndodhi një ditë më parë me përjashtimin e zotit Berisha. Pra tre momente mjaft të vështira dhe kritike që për një opozitë nuk i ka nuk besoj që e ka luksin dhe përçarja thellohet e thellohet, por problemi është që janë me pikatore dhe mekanizmat. Ka mekanizma si, si mund të dilet sipas ju zoti Koka? Mekanizmi vetëm është distancimi nga cilëdo që është bashkëpunëtor i Edi Ramës. Unë mendoj që së mundu heshtë e sot me e deputet dhe pëndës të rëkëm se qëfar vlerë dhe qëfar valence ka ka grupi parlamentari për Partisë Demokratike. Nga është një grupë dhe nuk është me kryetarë. Të cilët ata nuk, nuk kanë pozicion të flasin praktikisht për gjëmën që kanë ndodhur në shtëpi, për elefantin që kanë në dhomë. Pra bëjnë sekund, sekund nuk e shikojnë. Pra kur ti shikon njerëz të këtij kalibri, të prezumohet që do të përfaqëson interesat e qytetarëve shqiptar, dhe do të edhe aq më tepër të opozicionit, të heshtë për një gjë kaq flagrante, makar edhe ta mbrojnë kryetarin e tyre. Pra ata nuk kanë guxim as ta mbrojnë, as ta kritikojnë. Pra, ti mund të kuptosh se çfarë që se çfarë për partia demokratike përfaqëson. Kjo partia demokratike kush mas partia opozicionit, dhe unë mendoj që Asedi Ramës nuk e hyn punë për treq. Pra, sigurisht për çfarë ka ndodhur, unë mendoj që kjo përçarje ishte në këtë si po zhvillohej gjëja, sidomos nga 2017, e nevojshme se realisht edhe në politikë, sa duket si edhe në dashuri, vlen aksioma që mundin një dhimbje, një fund dhimbje, a se sa një dhimbje pa fund. Kështu që më mirë që ndodhi kështu, më mirë që u mor ky vendim në mënyrë që njerëzit fillojnë të shkojnë, sepse në këtë mënyrë mirë organizim, sepse në realisht klasa politike shqiptare e ka prekur fundin e nënshtrimit të blerjes të korrupsionit, i cili nuk prodhon asgjë të mirë për vendin, por vetë një ketë largim të partia është dojon kështu për çfarë. Shumë shpejt do shohim, si më thonë, ravjezimin e qendrimit se kush do të shkojë mbrapa Berihajit zotit Basha dhe kush do të shkojë mbrapa njeriu që i ofron atyre jetë politike të integrale ose me integritet në shërbim të qytetarëve dhe në shërbim të oligarkëve. Dhe këtu pastaj besoj që qytetarët tashmë do ta kenë më të thjeshtë për të identifikuar se kush është çfarë. A legjitimon zoti Koka sjellja dhe vendimi që mori vetë zoti Basha për ish-Kryeministrin Berisha dhe ish-liderin historik të kësaj force politike, nëse në dy zgjedhjet e ardhshme, qofshin ato lokale por edhe të përgjithshme, do të marrë rezultat të mirë pse jo deri në ardhin pushtet? Shiko çfarë kam, shiko çfarë mendoj. Nuk mendoj që Partia Demokratike nuk ka luftuar për të fituar zgjedhje. Sepse që të fitosh zgjedhje ti do të bësh sakrifica të mëdha. Unë zoti Basha nuk e kam parë të bëj sakrifica të mëdha. Pas zotin Basha, më shumë se një herë e kam denoncuar edhe më herë, të paktën rekordet për këtë e kam, nuk jam sot një njerëz që më duken le të themi kështu që u habitën. Unë kam parë zotin Basha, të si më shumë se një herë ai ka tregtuar interesin e demokratëve, interesin e opozicionit, interesin dhe forcën që ka Partia Demokratike në denoncime për hir të përfitimeve personale që nuk i merr drejt për drejt ai, po i merr përmes mekanizmave që kanë ngritur me kryekunatin e tij. Ajo që është e vërteta, për mendimin tim, ka të bëjë me faktin që Partia Demokratike ka vite që nuk funksionon si një forcë politike, por funksionon thjesht si një biznes personal i zotit Basha, i cili reagon dhe hesht dhe ngre kauza dhe i mbyll në varësi të përfitimeve politike dhe politike dhe ekonomike personale, sidomos ekonomike të zotit Basha. Pra për mua Partia Demokratike nuk është më një parti me zotin me Lulzim Basha në krye, por Partia Demokratike është një ndërmarrje personale me president Lulzim Basha dhe me administrator përgjithshëm Arjoni Supin. Sa e pranueshme do tjetë edhe për demokratët një lloj bashkëpunimi i artikuluar prej kohësh nga kryeministri Rama, i cili sërish edhe në deklaratën pas përfundimit të seancës parë parlamentare për këtë legjislaturë i kujtoi dhe i solli në vëmendje dorën e shtrirë, por nuk e përmendi si të plotësuar kushtin që të distancohet nga Berisha, atë që i tha pak muaj më parë. Po shiko, tani raportet mes zotit Rama dhe zotit Basha të zgjidhen me njëri tjetrin, tani janë më të lirë për këtë, kuptohet, kanë më shumë kohë për të komunikuar me njëri tjetrin, për të darkuar apo për të drejtuar
komunikuar me njëri tjetrin dhe për të adresuar shqetësimet e tyre. Mendoj që tashmë nuk kanë pengesë serioze. Dyshoj që zoti Ramo, zoti Basha mund të futen drejt për së drejtë në qeveri për ta bërë, le të themi, baltën deri në fund. Mendoj që do ta mbajnë, le të themi, në kuadrin e fasadës politike. Pra, sikur zoti Rama është kryeministri i keq dhe sikur zoti Basha është ai rivali serioz, ku në fund fare këta do bëhen bashkë për të prodhuar reforma të sinqerta dhe të dobishme për vendin, për Shqipërinë. Pra, kjo është një farsë e cila unë fast më intereson fare ta shoh, pastaj ta komentoj, sepse nuk ka më vlerë dhe nuk e ndihmojmë opinionin publik duke u marrë se a do futet apo s'do futet zoti Basha në qeveri, do të çojë apo s'do çojë Alfred Rushën president apo do të çojë apo s'do çojë Mark Markun si shton gjithashtu edhe president. Pra ka seri tash e themesh edhe e themi muhabetesh që gjithë janë të mundur apo asgjë s'u ndodhi, men nuk mendoj që këtu është çështje reformash, bashkëpunimesh, ministrash, këtu është ndarje të pushtetit. Zoti Basha do vazhdoj të marrë ato që ka marrë deri më sot duke u bërë presion oligarkëve që janë pranë zotit Rama, po detyrohen të ta mbajnë zotin Basha në prerin e tyre. Kështu që është, unë mendoj që kaq banale sot me të drejtën kam një lloj lehtësimi, kam një lloj gëzimi të brendshëm që kjo gjë ka ndodhur dhe më në fund të gjithë ata që kanë gjë për të thënë dhe kush ka për ta thënë do ta thotë copë dhe pa ndroje. Si gazetar që prej vitesh e keni ndjekur aktualitetin politik dhe jo vetëm e keni raportuar por edhe komentuar, Bled, mendon që kjo situatë mund të zgjidhet edhe me një lloj përballje frontale mes dy prefigurave të Partisë Demokratike, pra zotit Basha dhe zotit Berisha? Më herët e kemi diskutuar në studio dhe me drejtorin e informacionit, pra një situatë hipotetike mund të kemi një lloj rihapje të garës se kush do drejtoj Partinë Demokratike. Mos harrojmë që vetëm pak javë më përpara edhe ve zoti Berisha e shprehu këtë lloj qëndrimi, edhe pse në mënyrë tangentiale, por latë kuptohet që pse jo, çdo lloj sfide të re apo dhe rikthimi pas që do ta bënd atë drejtues të Partisë Demokratike, do të ishte një mundësi. Mund të ndodhë kjo lloj teorie që duket paksa e pamundur në kushtet e shpalljes edhe non grata nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila ka të papranueshme të jetë deputet e jo më kandidat për kryeministër nëse merr partinë dhe shkohet drejt këtij skenari. Ajo që mendoj unë është që ka vetëm një mënyrë për ta bërë këtë. Dhe mënyra ka ardhur nga Kosova. Kujtoj që zoti Albin Kurti përpara se të bëhej kryeministër pa të dhënë dorëheqje nga kryesia, por nga kryetari i partisë, dhe ishte një deputet i thjeshtë i saj. Nuk e di sa e kujtojnë njerëzit. Dhe çfarë ndodhi? Por sigurisht ishte figurë e qëndrueshme, po kryetari atëherë ishte Visari Meri dhe në kryetar ishin ata që ishin, po mbaj mend që ishte kjo situatë. Ndodhi që le të themi, edhe aty pati një lloj kryengritje ndaj zotit Kurti kur ai u arrestuat, dolën në skenë aso kohë edhe disa mesazhe me cilën ata që sëndisnin zotin Kurti, i cili në atë kohë ishte edhe në burg. Dhe çfarë bëri zoti Kurti? Zoti Kurti bëri një lëvizje e cila, me mbështetjen e tij, pak nga pak ushtroi presionin që partia të futej në zgjedhje. Zoti Kurti u fut në zgjedhje dhe mbështetja e partisë lëvizjeve vendose zgjodën zotin Kurti. Zoti Kurti nuk ishte një figurë e pëlqyer nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës para se të bëhej kryeminist. Por zoti Kurti kishte një virtyt, ose ka një virtyt pak të ende, derisa ndoshta politika kryeminist posti kryeminist mos ia zhveshi, të integritetit personal, atë që fola pak më herët edhe për zotin Berishën. Dhe asgjë nga këto, edhe pse kundërshtit që kishte me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për plasit dhe forta me ambasadorin Amerikan Filip Kostner, mos gabojmë në ato kohë, kundërshtimi që mbajti zoti Kurti për përndarjen e Kosovës dhe tjerë protestat e ashpër që i bëte edhe nda institucioneve ndërkombëtare, me së di unë, asnjëra prej këtyre nuk e pengoi zotin Kurti që të bëhej kryeministër dhe sot jetë një njëri që drejton Kosovën. Thënë kjo, unë nuk mendoj edhe një herë kam bënë që nuk e pati si të bëjë të do të edhe një herë në politikën. Do të Berisha ka folur për nevojnë një lëvizit e cila rrëthen autoritetin moral në Partinë Demokratike. Dhe autoriteti moral nuk kthehet përmes revoltave apo kryengritjeve, por kthehet përmes rrugës institucionale, përmes domethënë materializimit të arsyes. Pra të gjitha këto njerëz që kuptojnë se çfarë do të thotë, rritjes së presionit tek partia dhe zhvillimit të garës apo zhvillimit mbledhjes së strukturave. Gjëra që këto në Partinë Demokratike nuk ndodhin prej 8 vitesh dhe nuk ndodhen edhe ndoshta në vendimin më të madh që kishte kjo parti për të marrë, që ishte ajo për përjashtimin apo për largimin e zotit Berisha nga grupi. Edhe në këtë rast zoti Basha
tha, unë kam marrë vendimin dhe zoti Basha, zoti Berisha nuk do jetë më pjesë e grupit. Pra, edhe në gjën më delikate që Partia Demokratike kishte, zoti Basha tregoi që ai nuk dëgjon njerëj, nuk pyet njerëj, ai thjesht merr urdhra nga le të themi nga mentorët apo nga pronarët e tij politiko-ekonomik dhe ai vepron në këtë mënyrë. Kështu që ky është zoti Basha. Unë mendoj që nuk duhet bërë si zoti Basha, pra që ne të merret një vendim për largimin e zotit Basha, por duhet krijuar një frym, një logjikë që Partia Demokratike si forcë minimale opozicionale që respekton veten, pa të respektojë edhe vullnetin e qytetarëve. Në të kundër, pastaj do të kishim ripërsëritjen e të njëjtës fabul që kemi parë deri më sot. Dhe zgjidhjen e kësaj situate, e shikoni të shtrirë në kohë apo do të ketë një ashtu si kundër rumor vendimi më njëherë do të ketë një zgjidhje, po themi më njëherëshme. Jo, nuk do unë, jo, nuk jam për zgjidhje më njëherëshme. Zgjidhjet më njëherëshme janë zgjidhje pra zgjidhje deux ex machina, zgjidhje që nuk po. Situatë kërkon një analizë, një analizë se zoti Basha nuk e ka bërë kurrë në Partinë Demokratike në 15 vjet e tij dhe kushdo që do të bënte të njëjtin gabim si zoti Basha, pastaj thjesht do të përsëriste të njëjtin qertë. Jo, kjo duhet ndodhet një proces të vërtet vetpastrimi, ka taktisi, se Partia Socialiste për shembull e ka dhënë këtë model. Edhe kjo gjë i ka prodhuar në mënyrë të vetë i ka prodhuar sukses Partia Socialiste. Partia Demokratike duhet mësohet më në fund që betejë të bëhet institucionale. E ashpër por institucionale gjithmonë, me qëllim që edhe në fund, kur prodhohen institucionet, kur prodhohet Partia Demokratike e Re, nëse mund ta quajmë kështu, jetë një parti e cila i qëndron logjikës, i qëndron kohës dhe i ka, le të themi, themelet e forta dhe jo, le të themi, jo të, si më thonë, të vazhdojë të funksionojë me modelin autokratik të zotit Basha, që na doli autokrat zotit Berisha. Keni një lloj parashikimi se si mund të jetë qasja e aleatëve në këtë luftë, po themi? Mbetet për të parë, sinqerisht, nuk është se kam një tem, kam tentuar shpesh gjatë dy ditëve të komunikoj me ta në mënyrë të tjerë, por shiko. Po. Jemi duke për politikë, nuk jemi duke folur për kuvendin e burrave. Pra, ku jepet fjalë e burrave dhe kombajnë pozicionet e tjetë. Jemi duke folur për politikë dhe pra që po se jemi duke folur politikë dhe më gjë nuk ka. Dhe më në prandaj zotë Berish është përjashtimin politikë, sepse është ai që është në 30 vjetë dhe më në integriteti, institucionalizmi tjë është i pa diskutushëm. Gabime sa duash, por ama gjithmonë, ai që është vlera kryesore e politikës, institucionalizmi nuk ka humbur për asnjë çast dhe nuk humbi as dje dhe nuk humbi as sot, po doni. Prandaj themi që duhet parë se kush i ka këllqet ose kush realisht do të rreshtohet në opozitë në zotin Rama dhe kush do të bëhet fasadë zotit Rama. Kjo edhe kjo, demokracia është e tillë dhe është e bukur edhe për këtë. E qartë, zoti Koka, faleminderit që gjetët kohën pas para dhe angazhimeve që keni, pa tjetër në mbulimi mediatik të kësaj situate dhe jo vetëm. Faleminderit, punë të mbarë.